Në ditën e 4 të denoncimit të vllajt të ministrit të brendshëm, Agron Gjafaj, Partia Demokratike evidentoi emrin e prokurores së përgjithshme të përkohshme, Arta Marku. Nga Selia Blu, deputeti Enke Lejda Libeaj dhe këshitari Ligjor Gazmend Bardhi, thanë se veç ministrit po hesht edhe zonja Marku për procedurat e ndjekura, që si pas PD-s, kanë garantuar pa prekshmërinë e Agron Gjafajt. Heshtje së Fatmir Gjafajt, ka vendosur të bashkohet edhe Arta Marku. Faktet dhe provat që tregojnë se ministri i brendshëm Fatmir Gjafaj ka kryer veprën penale të korrupsionit të zyrtarëve të lartë publik dhe të falsifikimit të dokumenteve zyrtarë, tashmë janë përpara syve të çdo shqiptari. E vetmja që ka vendosur të mos i shoh është Arta Marku. Dhe kjo për një arsye të thjeshtë. Ajo është vendosur aty nga Edi Rama, në shkelje të kushtetutës dhe paveting, pikërisht për të garantuar mbrojtjen e korrupsionit të qeverisë Rama. Demokratët në daljen e sot me theksuan se ministri Gjafaj, veç falsifikimit si pas tyre të kodit të procedurës penale, kanë shmangur edhe zbatimin e ligjit për antimafia. Subjekti këtij ligjit është çdo person për cilin ka indicje se është pjesëmarrës apo ka kryer krime në kuadër të një organizate kriminale, ka kryer krime që lidhen me trafikimin e lëndëve narkotike. Për rastin Agron Gjafajt, jo vetëm që ka indicje për kryerjen e këtyre krimeve, po ky fakt është i provuar nga vendimet e drejtësisë italiane. Por gjatë 4 ditëve të fundit, Partia Demokratike ka bërë denoncime të përditshme lidhur me emrin e vllajt të ministrit të brendshëm Agron Gjafaj. Opozita akuzon ministrin Gjafaj se ka siguruar pa prekshmëri vëllait të dënuar me 7 vite burg për trafik ndërkombëtar droge në Itali.